Veç po du me jau rikujtu, kur e pat bo gjesti që gjestin shumë ma pak, shumë ma pak të rëndësishëm me atë Beqirin, ha? A, me Leon, jo me Beqirin, me Leon, keni pa desht, ka pa desht produksioni me hongër gjestin, se kështu bëjnë kur dojnë me nxjerr një jashtë. Ndërsa, kur këtu një arushi për Albin ka vlera sentimentale, shkyet e virret, pra bëhet vepër, me siguri, ndoshta ka me ndiku që kjo video, po me siguri kanë me ja falë se e kanë bo të përzgjedhurit e produksionit, ata që nuk guxojnë kërkosh në shtëpi as mi fol e as mi prek. Klodi, Londrimi, e do aty që rri me ta tani bon pjesë. Më vjen keq që Kushtrimi përzihet në kësi muhabete, se edhe njerë po thon Kushtrimi më ka pëlqy veç për një arsye se ka hi, ka thonë kum hi me kallzu që s'di me knu, edhe kaq muhabeti. Ama mos harroni që i kanë bo gjestit për njëjtën vepër, jo, po për afërsisht shumë, shumë ma pak se kjo vepër.